Përmes këtij posteri po paralajmërohet një kompleks i ri banesor në Voshtre. Në këtë vend ku do të ngritën godinat e reja deri para dy ditëve ishte stacioni i autobusëve i kësaj komune i cili u rënua gjatë natës. Kompania që rënoi objektin ka firmosur kontratë me Gjevat Planën nga Voshtria, i cili vonë juridikisht u bë edhe pronar i kësaj parcele. Ai fitoi rastin e gjykatë kundër komunës me 2014, që ja kthej punësinë e tokës ku në vitin 1987 u ndërtua stacioni i autobusëve pa miratimin e tij. U caktuan në çmim 4 milionë gjys. Atëherë komuna nuk kishte mundësi mi dhonë gjithë ato mjete se falimentoj këtë me këto mjete ju kom drejtu komunës që në tokën tam më leju më punu, po hiqe dorë për gjitha dëmshpërblime, për kompenzimin, për kretë. Plana lidhe kontrat me kompaninë e cila është pronë e vllajt të drejtorit për shërbime publike në komunën e Voshtrisë, Gani Imerit. Tu nuk ka lidhe vllajt i së është drejtori shërbime publike, unë e kom pos pazarën e kom bu me vllajnë e tina cili është drejtor i kompanisë Arion e kompani. Zgjede e më konë së është firmë serioz është, ja kom vonë me dëshirën temë. Edhe Nasser Imeri pronar i kompanisë po mohon që vllajt i Ganiu të ketë pas ndikim në këtë marveshje. A i thot se ka bërë kontrate, knoteri edhe gjithë qka është kryer në mënyrë ligjore. Mirë po për këtë punë, kryetari i Voshtrisë Bajram Mulaku thot e mos ketë qenë dijeni deri të enten. Mulaku i tha Klan Kosovës për mes telefonit se posa ka marrë vesh të njëtë ndit ka urdhëruar ndaljen e punimeve deri në pajisjen me lejen nga komuna. Për këtë qështje nuk panuan të flasin as drejtori inspekcionit Betim Kollari e as ai urbanizmit Sami Istrefi me arsyetimin që kjo është punë e zëdhënësit Shemseddin Preteni. E ky i fundit i tha klanit se nuk mund të flasë për shkak se është në pushim.